shkruan Lorenz Vangjeli. Ka një mallkim që i ndjek pa prerë opozitat shqiptare. Ato sillen ndaj qeverisjes së radhës me mentalitetin e zhytjes në llogore të të armikut përball. Opozitat, di e majta sot e djatta, i qasen qeverisjes me paranojë të skajshme, me mosbesim të thellë dhe me mohim total. Për të kuptuar qëndrimin e njërës pal, mjafton të dëgjohet pala tjetër dhe të kthehet përmbys arsyetimi, çfarë njëra i quan ditë që shkëlqen, për tjetrën është vetë ferri që nxin. Kjo ndarje e thellë mund të shpjegohet me shumë arsye dhe ato nuk vijnë vetëm nga tradita më e ligë që është krijuar në këto 3 dekada pluralizëm. Ndarja dhe armiqësit reflektojnë vetë raportin e individit shqiptar me shtetin. Në vetëm 110 vjet shtet të pavarur, në shumë më shumë se në gjysmën e kësaj kohe, vetë shteti është sjellë në mënyrë armiqësore e kriminale me qytetarët e tij. Si armiq janë sjellë me njëri tjetrin edhe ata që konsiderohen ende si korifejnë të mendimit të shqipes dhe që tingëllojnë bukur kur citohen veç e veç, por që bashkarisht ndanin interesat të kundërta personale e politike. Është merrues raporti mes Snolit, Konicës apo At Gjergj Fishtës, një lloj si sot Rama, Berisha e Meta, edhe pse krahasimet mes tyre janë tjetër gjë. Një lloj edhe në anën tjetër të Drinit, kur dëgjon se çfarë urrëti e shkëmbejnë bashkarisht sot Kurti, Thaçi e Haradinaj apo edhe Rugova, dhe Maçi e Qosja Dje. Për të mos përmendur Hoxhën, komunistin feudal që njëherë bekonte si prift bashkëluftëtarët e tij, e pastaj i grinte me plumba. Zoti mos e dhënë që të kenë njëkohësisht të gjithë të drejtë për njëri tjetrin. Ky keq kuptim fatal me funksionimin e demokracisë është baza më e gjerë për të kuptuar edhe duelin dramatik e qesharak që po zhvillohet për protestën e paralajmëruar të 6 dhjetorit. Nga njëra anë Berisha premton derdhje në shesh për treguar një realitet tjetër shqiptar, dhe një vend që ndodhet në një regjim që trysnon demokracinë, që grabit për të blerë shmangjen e rotacionit qeverisës, dhe nga ana tjetër, qeverisja që vizaton një opozitë të marrë peng nga nongrata dhe që kërkon të marrë peng gjithë Shqipërinë për shkak të individit që kërkon pushtet. Në 6 dhjetor, Tirana është mikpritse një aktiviteti që mbahet në Shqipëri, por është shumë i madh se vetë ajo. Samiti është një organizim evropian për hallet që të i kalojnë ndjeshëm, madje edhe për masat e rajonit. Hallet në Perëndim, aty ku Shqipëria kërkon me dëshpërim vendin e saj, janë pafund më të mëdha se sa pesha modeste që shton Tirana në to. Berisha kërkon pjesën e tij në skenën e samitit. Ëndra e tij është që në 6 dhjetor në Tiranë të ketë dhunë, jo që të jetë ai autori i saj, por që të jetë viktimë dhunës. Objektivi tjetër dhe më konkret është që ai të dëshmojë praninë e tij dhe të paralajmërojë se shmangja dhe izolimi i tij më tejshëm para kupton edhe një Shqipëri me shanse destabilizimi. Berisha nuk është kurse si naiv si një shumicë dëshpëruese mes atyre që e ndjekin pas. Ai kërkon të rishfaqet si aktor me një vend në tavolinë, në një vend që ai është padyshim faktor dhe shpesh edhe përmbysës i tavolinave. Berisha synon të demonstrojë pikërisht këtë mospërputhje mes realitetit dhe indiferencës ndërkombëtare ndaj tij. Ai e di se po luan një kartë të dëshpëruar, dhe se nga ky bast, në bregun tjetër del vetëm po të luaj blofin deri në fund. Me shumë gjasa askush nuk do t'i jap dhunën që ai kërkon. Alternativat e tjera e nxjerrin edhe më keq. Por kësaj herë kjo është një llogari e gabuar e një njeriu që vetja dhe rrethanat e kanë vënë me shpatulla pas murit të kësaj radhe. Po distancojnë edhe nga një alat jetik për të, si Ilir Meta. Në çdo skenar të lagës të 6 dhjetorit, për Ramën që tani duket se e ka harruar Metën, do të jetë shumë e lehtë të vizatoj vështirësitë e tij në qeverisje, duke treguar me gisht një opozitë që drejtohet nga një njerëz armiqësor me Perëndimin dhe duke siguruar madje edhe shfaqsin vetjak, që kur me të nuk po e zgjidh punët as boshti anglo-amerikan, madje as drejtësia e dizenjuar dhe e pilotuar prej tyre, rreziku për demokracinë shqiptare ka një emër të vetëm. Berisha po luan sipas traditës më të keqe të opozitarizmit, që për pleshtin privat të së sotmes, është gati të diet gjithë garderobën e përbashkët të së nesërmes. Pas meje e Qameti, kjo kartë dëshpëruar e 6 dhjetorit është fati i keq i të gjithë shqiptarëve, që pohon se me një kundërshtar si Berisha, Rama nuk ka nevojë për aleat, dhe mbi të gjitha, vërteton edhe një herë se shqiptarët nuk kanë nevojë për armiq natyral, ata dinë të sillen si armiq më të egër ndaj njëri tjetrit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.